Ndërkohë do të lidhemi tani me Adiola Banin, sepse do të marrim vesh se si është moti. Ne e kemi Adiolën si çdo të hënë, kështu që s'mund të mungonte as sot, për të parë se si do të jetë moti gjatë javës në vijim, sidomos fundjavës, nëse do të kemi mundësi të lëvizim apo. Atëherë, paraprakisht ne jemi njoftuar edhe prej mediave të vendit fqinj që Italia është përfshirë nga një rrebesh nga një mot jashtëzakonisht i keq. Ne përdorim ne e dimë që 24 orë më vonë vjen në Shqipëri. Ndërkohë aplikacionet që kemi në celular që Sibora i konsulton shpesh tregojnë për kohë shumë të keqe, megjithatë ja ku kemi Adiola Banin, fjala për ty, na thuaj si do jetë koha. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe. Në fakt dita sot ka nisur e vranët me rreshje shiu në të gjithë territorin shqiptar, vetëm në zonat shumë të thella malore kemi patur rreshje të pakta dëbore, por që duke ju afruar mes ditës do të kemi përmirësim gradual të kushteve të motit, duke bërë që pasdita dhe e marta deri në pasdites paraqitet me motë kthjellët. Kështu që presim një përmirësim të përkohshëm të kushteve të motit për të na rikthyer orët e mbrëmjes së ditës së martë gjatë natës, duke u gdhirë mërkura dhe kryesisht dita e mërkurë rreshje me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv. Kështu që presim që të kemi sërish fuqizim të vranësirave dhe të rreshjeve në territorin shqiptar. Kjo javë në përgjithësi do të paraqitet e paqëndrueshme me prezencë të shpeshtë të rreshjeve, edhe pse her pas here do të kemi ndërprerje nga intervale të shkurtra me kthjellime. Rreshjet do të jenë ato që do të mbizotërojnë gjatë të gjithë kësaj jave në vendin tonë. Me temperaturat, Adiola, si do jemi me temperaturat? Se thuhet përgjithësisht që sa herë që ka rreshje shiu, temperaturat ngrihen pak. Po, është e vërtet, pasi temperaturat e mëngjesit kanë pësuar një rritje shumë të lehtë krahasuar me fundjavën, duke bërë që në zonat malore të rinjerë rreth vlerës 1 apo 2 gradë Celsius gjatë mëngjesit të ditës së sotme, mes dita mbetet rreth vlerës 14-15 gradë Celsius, duke filluar nga dita e nesërme dhe kryesisht dita e mërkurë e njëjtë dhe premtja sjellin një rënje të lehtë gjatë vlerave të mëngjesit, duke zbritur në minus 1 apo në minus 2 mëngjesit në zonat malore, ndërsa mesdita do të mbetet rreth vlerës 14-15 gradë Celsius. Nuk do të kemi luhatje të mëdha, por që mëngjesi do të ketë një freskim të lehtë krahasuar me këtë fillim jave. Adiola, do ketë shtrëngata, stuhi, do jetë deti i trazuar? Presim që detë të trazuar të kemi vetëm gjatë ditës së martë, duke patur forcim të parametrit të erës krahasuar me ditën e sotme, presim një shpejtësi 55 apo 60 km në orë duke sjell detë të trazuar, por që fatmirësisht është vetëm dita e martë dhe gjatë ditës së mërkurë dhe në vijim presim përmirësim gradual dhe dobësim të parametrit të erës edhe në detë të hapur. Faleminderit shumë Adiola për gjithçka, miropafshim me dashur. Miropafshim. Këtu tani do Alem Albanit, i kemi vjedhur çare kore, un po i hipi pa ardh Albanit. Jo, një sekond, un pas teve. Jo, jo. Të mua do të vlerësoj tani të Albanit në këtë përballje ti e di ai me një gisht, mua më të më hedhin në tokë. Unë nuk ngatrohem me çuna nga tropoja. Aq po pak unë. Po, pra po. Nëse tani Albani me zonën Florenca. Zonja Florenca dhe të ftuari që do të ketë pas pak.